buxo po deshe. Nga kjo dritare u kam thënë, se Edi Rama është kalpsir, kalpsir, dhe ju e pat. E pat, dhe ju e pat, se si për të mos u besuar syve, ju përgjigj me peqe lepe bashkajduti im. Ai dekaroj, dekaroj, me çdo fjalë dhe presje dakord me Rion Velin. A ka shëmtim më të madhe? A ka se Rion Velia dhe Edi Rama janë bashkajdut? Sot, ju keni ndigjuar aqë sa në 32 vite, në një dit, kryehajduti i Tiranës u tha qytetarëve se punoj si drejtor të ti të bashkë me kompaninë 5D, vodhën 100% të prokurimeve, pa i doli para jush dhe filloj të bëj avokatin e tyre si heroj të krye qytetit, kodet e mafjes, i dërgoj Edi Ramës mesajet nga kjo dritare u kam thënë, se Edi Rama është kalpsir për të mos u besuar syve, ju përgjigj me peqe lepe bashkajduti im. Ai dekaroj me çdo fjalë dhe presje dakord me Rion Velin. A ka shëmtim më të madhe? Se ku janë 130 milion euro të fshehura vetëm zemrimi juaj? Janë shpëtimi Shqipëris, rovë Shqiu, rovë Shqipëria, fitore, fitore.